Çfarë firmosi Lulzim Basha një vit më parë në kulmin e protestës së opozitës në bulevard Menik Muzin për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Top Channel ka siguruar kontratën, por ende nuk është e qartë pse kompania Biniata Trade me lidhje ruse ka paguar $150,000 lobistin që punonte për Partinë Demokratike, të cilin Lulzim Basha thotë se nuk e njeh. Kjo është firma që Lulzim Basha hodhi më 22 mars 2017 në një marrëveshje të kundërfirmosur nga lobuesi amerikan Nick Muzin. Demokratët ishin ende në kulmin e çadrës së protestës kur Basha pajtoi një nga njerëzit pranë administratës Trump për ta ndihmuar që të përcillte vizionin dhe qëllimin e Partisë Demokratike pranë liderëve politik dhe të biznesit në Shtetet e Bashkuara. Disa muaj më pas, në nëntor 2017, kur çadra ishte mbyllur, PD ishte futur në zgjedhje dhe kishte dalë humbse ndërsa Basha ishte rikonfirmuar kryetar, Nick Muzin u paraqit edhe një herë pranë Departamentit Amerikan të Drejtësisë për të sqaruar se për shërbimet ndaj demokratëve kishte marrë edhe një tjetër pagesë prej $150,000 nga firma Biniata Trade. Në dokumentin që Top Channel disponon, lobuesi Bashës pohon se Biniata e ka kompensuar atë për aktivitetet të ndërmarra në emër të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Por Lulzim Basha jo vetëm që mohon se e njeh firmën Biniata Trade, por mohon edhe pagesën që Muzin thotë se ka marrë prej saj në emër të demokratëve. Ajo kompani ka një kontratë private me zotin. Për çfarë ka kontratë? Por ato që ka, s'më intereson fare mua, s'më intereson për çfarë ka. Jo. Për çfarë? Nuk ka fare asnjë citim Partisë Demokratike. Cila është Biniata Trade? Fare, nuk e di kush është fare. As nuk kam se ta di fare më. Po pse i ka dhënë parat për Partinë Demokratike? Jo, më nuk i ka dhënë për Partinë Demokratike. Sipas deklarimit. Biniata nuk përmend PD-n dhe PD-ja nuk ka asnjë lidhje me Biniatën. Mundësitë duket se janë dy. Ose Nick Muzin ka gënjur autoritetet amerikane duke rrezikuar ndëshkime të ashpra, ose Lulzim Basha nuk tha të vërtetën. Ndërkohë investigimi i revistës amerikane Mother Jones tregoi se Biniata Trade është në krye të një skeme firmash të ndryshme që kontrollohen ose kanë lidhje me shtetas rus. Kjo çështje është kthyer në temë debati në Tiranë, ku opozita e cilëson investigimin si sponsorizim të kryeministrit Rama për të spostuar vëmendjen nga ato që demokratët i quajnë lidhjet mes pushtetit dhe krimit, ndërsa mazhoranca socialiste pretendon se janë prekur interesat kombëtar dhe i kërkon prokurorisë të marrë në pyetje vetë Lulzim Bashën. Organi akuzës ka hapur hetimet dhe në prokurori ka dëshmuar deri më tani sekretari i përgjithshëm i PD-s Arben Ristani. Ndërkohë mësohet se edhe FBI ka nisur hetimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, sot pas mbledhjes së grupit, Lulzim Basha deklaron se të gjitha financimet e Partisë Demokratike janë në përputhje me ligjin dhe hetimet sipas tij do ta tregojnë këtë. Ai e cilëson një fushat të dëshpëruar anti-opozitare të Edi Ramës, i cili sipas Bashës po përgatit lirimin e Sajmir Tahirit dhe sabotimin e hetimeve të kokainës së Maminasit. Lulzim Basha deklaroi se nuk ka asgjë që nuk shkon me kontratat e lobimit për mbështetjen amerikane ndaj Partisë Demokratike. Partia Demokratike i ka bërë të qarta si drita e diellit të gjitha aspektet financiare dhe zgjedhore të saj, dhe gjithçka ka dalë në përputhje me ligjin. Kreu Demokrat ftoi kryeministrin të presë hetimin, ndërkohë që akuzoi zotin Rama se po përpiqet të lirojë Sajmir Tahirin dhe të sabotoi çështjen e 613 kilogramëve kokainë që u kapën në Durrës. Ju kujtoj se kemi qenë net para që kemi kërkuar verifikimin nga prokuroria, të presë Edi Rama verifikimin nga prokuroria. Dje na doli një lajm që po verifikoi ka dhe FBI-ja. Kur verifikon FBI-ja, zakonisht nuk e din as presidenti i Amerikës, po këtu doli, presim rezultatet e hetimit. Po ndërkohë mos harrojmë se po përgatitet lirimi i Sajmir Tahirit, sabotimi total i hetimeve për kokainën. Deklaratat Basha i bëri pas mbledhjes së grupit parlamentar, i cili është përgatitur për debatin e së njëjtës me kryeministrin për 20.000 familjet e përjashtuara nga ndihma ekonomike. Një përgjigje dhe për rastet e evidentuara prej tij dhe që zyra e punës ka nisur të gjejë punë sipas videove të publikuara nga kryeministri. Mund të gjej punë disave, por nuk mjafton të shkojë kryetari i opozitës në 20.000 familje që të gjej punë 20.000 njerëzve, pra është thjesht propagandë. Basha pohoi se për situatën politike dhe ekonomike partitë janë problem i madh, teksa ka ngritur sytë dhe nga çatia e tij. Kjo javë vlerësohet si një tregues i parë nëse ka shanse që Partia Demokratike të reformohet pa përçarje. Ku çdo demokrat bashkohet rreth vlerave, dhe çdo demokrat ka mundësinë të zgjidhet dhe të zgjedh lirisht përfaqësuesit e arshëm popullit. Grupi i punës që ngriti kryesia e PD-s ka nisur kontaktet me zërat kritik ndaj linjës zyrtare. Herët në mëngjes, Taulant Balla njoftoi deputetët socialist në mbledhjen e grupit parlamentare të asaj që e quajti skandal me financimet ruse të Partisë Demokratike për lobim në Shtetet e Bashkuara. Zoti Balla tha se ka dyshime që janë financuar edhe protestat e Partisë Demokratike dhe i kërkoi prokurorisë që të hetojë.
Para deputetëve socialist, kryetari i grupit Tauland Balla tha se dyshimet mbi burimin e financimeve të Partisë Demokratike nuk kufizohen vetëm te kontratat e saj të lobimit në SBA, por edhe te vetë financimi i qëndrimit 3 mujor në çadrën e protestës, që u ngrit shkurtin e vitit të kaluar në bulevard. Ka shumë dyshime edhe për mënyrën se si u financua protesta 3 mujore e opozitës kundër reformës drejtësi dhe përpjekja në fakt për ta futur vendin në një spirale dhe një krizë thellë përmes bojkotimit të zgjedhjeve përgjithshme parlamentare. Në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, Balla u shpjegoi deputetëve të gjithë skemën e dalë nga investigimi i revistës amerikane Mother Jones, që ngre dyshime për lidhje ruse, që kanë financuar lobimin e demokratëve në Washington. Pasi citoi konkluzionet e revistës, i kërkoi edhe një herë prokurorisë të zbardhë të vërtetën. Pagesa e binjata tretë për muzin ngre një dyshim të dukshëm. Një burim i lidhur me Rusinë siguroi para përmes një kompanie skematike për të ndihmuar Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe për të ushqyer mosmarrëveshjet e vazhdueshme politike në Shqipëri. Uroj që gjitha këto dyshime mos qofshin të vërteta, por sigurisht që i takon organeve të drejtësisë, prokurorisë, që kësaj çështje të shkojë deri në fund e që kjo çështje të zbardhet për gjithë opinionin publik. Para kësaj mbledhje, kryeministri Rama ka mbledhur kryesinë e grupit socialist, ku mësohet se ka kërkuar që të nxiten organet e drejtësisë që të veprojnë ndaj PD-s. Ky është Top Channel. Kostoja e rrugës Tiranë-Elbasan nuk ka të ndalur. Top Channel ka mësuar se një vit pasi dha $35.1 milion mbi vlerën e tenderuar, qeveria do të akordojë një tjetër fond shtesë. Lajmi konfirmohet nga Ministria e Transporteve, e cila thotë se shuma e saktë e parave të tjera që kërkohen do të përcaktohet nga Këshilli Teknik i Autoritetit Rrugor. Por një raport paraprak i supervizorit sugjeron se shtesa e re mund të jetë mbi $22 milion. Rruga Tiranë-Elbasan është kthyer në një grop të madhe për buxhetin e shtetit, duke përsëritur një skenar të ngjashëm me atë të rrugës Durrës-Kukës. Ndonse një vit më parë, qeveria dha $35.1 milion shtesë mbi vlerën e tenderit, prej një muaji e gjysmë punimet për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan janë ndërprer plotësisht. Arsyeja është se kanë mbaruar paratë dhe kërkohen fonde të tjera. Burime nga Ministria e Transporteve konfirmojnë se punimet janë ndërprer për shkak të mbarimit të parave dhe se rruga kërkon fonde shtesë. Por sipas tyre, shuma e saktë që kërkohet nuk dihet ende, pasi duhet të miratohet më parë nga Këshilli Teknik në Autoritetin Rrugor. Por sipas një raporti paraprak të kryer nga supervizori në qershor të vitit 2016, rruga mund të kërkojë edhe $22 milion të tjera mbi shtesën prej $35.1 milion që u dha vjet. Ndërtimi i rrugës Tiranë-Elbasan filloi në prill të vitit 2011 nga ish-qeveria e Sali Berishës. Fillimisht, rruga u tenderua me një çmim $290 milion dhe ishte parashikuar që të përfundonte në vitin 2014. Por gjatë ndërtimit, projekti rezultoi me probleme dhe kostoja është rritur vazhdimisht, duke çuar edhe në arrestimin e ish-drejtorit të Autoritetit Rrugor Dashamir Xhika. Sipas të dhënave zyrtare, deri më tani kostoja totale e Tiranë-Elbasan ka rritur në rreth $370 milion, por edhe kjo shumë nuk është përfundimtare. Me fondet e tjera shtesë që kërkohen, kostoja e rrugës shkon në plot $400 milion, ose 40% mbi vlerën e tenderuar. Një skenar i ngjashëm me rrugën Durrës-Kukës, ku kostot kanë dalë jashtë kontrollit, por me një ndryshim. Rruga Tiranë-Elbasan, e cila duhet të ishte ndërtuar që në vitin 2014, nuk mbaron asnjëherë. Një aks i rëndësishëm që po ndërtohet në jug të vendit është ai i lumit të Vlorës. Në segmentin e parë punimet kanë ecur, por banorët ankohen për gropat dhe pluhurin që i shoqëron çdo ditë. Le të ndjekim raportin e Mikel Marsit. Për një vit i kanë nisur punimet për ndërtimin e aksit më të rëndësishëm për 70 fshatra rrugës së lumit të Vlorës, një investim i qeverisë shqiptare dhe fondit kuvajtian. Segmenti i parë këtij aksi është fshati Babic deri në fshatin Gjorm, me gjatësi 23 kilometra. Edhe pse punimet kanë ecur me ritme të mira, ku 70% e tyre ka përfunduar, kjo rrugë vijon të jetë problem për banorët e këtyre fshatrave. Kamera e Top Channel ishte në këtë segment ku ka parë nga afër ecurinë e punimeve. Siç duket dhe nga pamjet, rruga ka mbaruar me mbushje në të gjithë gjatësinë prej 23 kilometrash, por nuk është asfaltuar. Sipas banorëve, shqetësim ngelen gropat dhe pluhuri. Di që punojnë me sa ritme, që probleme kanë ata me firmën, s'mund të më gjë. Dim, ca thonë do vazhdoj, ca s'do vazhdoj, qarë themin e... Është rruga e amortizuar totalisht? Kjo kanë ashi që në basë shiut, që ka rikuan qika ata se 1 orë 10 minuta na Vlora e këtu 20 kilometra. Po punohet në shti, ne kemi dëgjuar që ja ka marrë një firmë dhe firmën e shikojnë që punohet për më tutje nuk e dim neve.
Ndërkohë administratori i projektit thotë se punimet janë brenda afatit. Për momentin procesi po vazhdon, le ta quajmë që mund të kenë mbaruar 80% e veprave të artit, më pas do të vazhdohet me shtresat e fundit, stabilizant dhe asfalt. Pas segmentit të parë pritet tenderimi i pjesës tjetër të këtij aksi rrugor, nga fshati Gjorm deri në Qeparo duke u lidhur kështu me detin. Në Shqipëri është rikthyer trafiku i klandestinëve, por vitet e fundit janë arrestuar vetëm shoferët që i transportojnë ata, ose barind që u tregojnë rrugën maleve. Një ditë më parë u kapën 19 sirian që tentonin të iknin në malin e Zi. Burimet tregojnë se grupet kriminale që trafikojnë klandestin janë në 5 qytete të vendit. Kapja e 19 shtetasve sirian të cilët po tentonin të kalonin nëpërmjet kufirit të gjelbër drejt malit të Zi, tregon se në Shqipëri ekzistojnë grupe kriminale që organizojnë trafikun e klandestinëve të shtetasve nga lindja e mesme, të cilët vinë nga Greqia me destinacion final vendet e Bashkimit Evropian. Në zonat kufitare të Shkodrës janë kapur rreth 120 shteta sirian. Por ajo që bie në sy është fakti, dhe se ku janë ndaluar, janë arrestuar shofer fogonësh apo barit të zonës, të cilët kanë shërbyer si udhërrëfyes dhe në asnjë rast nuk është goditur baza e këtij trafiku. Top Channel ka mësuar nga burime konfidenciale se grupet e trafikantëve janë në 5 qytete të Shqipërisë, të cilët kanë lidhje me njëri tjetrin. Korça dhe Gjorokastra konsiderohen nga trafikantët si vende pritse, dhe më pas Shkodra, Muriqani, Malësia e Madhe dhe Haniotit janë pikat përcjellësve të klandestinëve për në mal të Zi, ndërsa kryeqyteti mbetet ura lidhëse mes qyteteve të veriut dhe jugut. Shuma që paguan çdo klandestin varion nga 1.500 deri në 2.000 euro për të kaluar nga Korça apo Gjirokastra deri në tuzë të malit të Zi. Për masat e kësaj linje trafiku mendohet të jenë më të mëdha se sa shifrat që raportohen vetëm kur kapen klandestinët, pasi ende nuk dihet se sa mund ta kenë kaluar kufirin shqiptar. Një grua gjeti vdekjen në maternitetin e Kukësit ndërsa kishte shkuar për të sjellë në jetë një foshnjë. 39 vjeçaria gjeti vdekjen për shkak të komplikacioneve ndërsa humbi edhe foshnjën e saj. Ngjarja ndodhi mesnatën e së dielës duke u gdhirë ndërsa policia ka nisur hetimet për të përcaktuar shkaqet e sakta. Sipas burimeve zyrtare, gruaja u paraqit në urgjencën e maternitetit në gjendje të rënduar shëndetësore me diagnozën fetus morti. U reanimua dhe u ndërhyj njëherë në sallën e reanimacionit nga ekipi mjekëve ginekolog, kirurg dhe anestezist reanimator, ku bënte pjesë edhe mjeku kirurg nga Tirana, i cili ofron shërbim në spitalin e Kukësit. Policia thotë se pacientja ka tentuar disa herë në shtëpi të dëmtoj barën për shkak të problemeve sociale dhe është paraqitur në spital në gjendje të rënduar dhe me hemoragji. Pavarësisht ndërhyrjes mjekësore, ajo nuk mundi që të jetojë. Një shpërthim i fuqishëm eksploziv ndodhi pak para mesditës në një dyqan celularësh në Tiranë. I plagosur mbeti pronari, i cili u dërgua në gjendje të rëndë në spital. Sipas ekspertëve, shpërthimi ka ndodhur në tavolinën e punës së 34 vjeçarit. Dyshimet janë se ose i dëmtuari ka qenë duke përgatitur një eksploziv artizanal, ose lënda shpërthyese mund të ishte vendosur në një celular që ishte lënë për ripari. Një person i plagosur rënd dhe dëme të shumta materiale është bilanci i një shpërthimi të ndodhur paraditën e kësaj të hëne në një dyqan servis celularësh në rrugën Qamil Guranjaku në Tiranë. Personi i plagosur është pronari i dyqanit Gentian Hoxha, 34 vjeç, i cili ka marrë dëmtime të rënda dhe është transportuar për në spital. Policia e mbërritur në vend ngjarje konstatoi se lënda shpërthyese ka qenë brenda dyqanit dhe vala e goditjes ka qenë nga brenda jashtë. Ekspertë të njësisë antieksploziv kanë përcaktuar se vatra e shpërthimit ka qenë pikërisht në tavolinën e punës së 34 vjeçarit, fakt të cilin e ka njoftuar edhe policia në informacionin paraprak. Për këtë arsye, policia është fokusuar në 2 pista kryesore, ose lënda eksplozive lloji së cilës dhe sasia ende nuk është përcaktuar, është vendosur në ndonjë celular që mund të jetë lënë për riparim, ose veti dëmtuari ka qenë duke përgatitur ndonjë eksploziv artizanal dhe i ka shpërthyer në dorë. Paraprakisht policia nuk ka informacion për përfshirjen të plagosurit Gentian Hoxha në ngjarje të mëparshme kriminale, ndërsa grupi i hetimit ka mbledhur në vend ngjarje prova materiale nga ato çfarë mbetën pas shpërthimit të fuqishëm. Në këto rrethana, sqarimi i plotë i kësaj ngjarje mund të vijë nga vetë dëshmia e të plagosurit, i cili është në mjekim intensiv për shkak të plagëve që ka marrë në duar, këmbë dhe fytyrë. Një furgon që transportonte nxënësit e shkollës në një fshat të Skraparit u aksidentua sot në mëngjes. 10 adoleshent mbetën të plagosur, 4 prej tyre ndodhen në spitalin e Beratit, ndërsa një vajzë u transportua në spitalin e traumës këtu në Tiranë. Dyshohet që mjetit mund të mos i kenë funksionuar frenat për shkak të amortizimit të tij.
Një furgon që transportonte 25 nxënës është aksidentuar mëngjesin e kësaj të hënë në fshatin Vërzhezh të Skraparit, duke shkaktuar plagosjen e 10 adoleshentëve. 18-vjeçaria Romina Kaplani ka pësuar dëmtime më të rënda se nxënësit e tjerë, ndaj është transportuar me helikopter menjëherë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë, ku mjekët thonë se parametrat e saj shëndetësor aktualisht nuk i vënë në rrezik jetën. Gjendja e përgjithshme e vajzës është e mirë, por është me frakturë kockës femorale, kocka e këmbës, ka dhe një kontuzion ose shtypje të mushkullit. Ndërkohë që goca do i ndështrohet një ndërhyrje kirurgjikale për këmbë. Është në kontroll plot, pa problem. Ka qenë ora 7:30 e mëngjesit, kur automjeti që transportonte nxënësit e fshatrave Buzujsh dhe Orizaj për në shkollën e Çorovodës ka dalë nga rruga dhe për shkak të terrenit të pjerrët është rrokullisur në përpyll. 4 prej të plagosurve janë dërguar për mjekim në Spitalin e Beratit, ndërkohë që 5 nxënës të tjerë janë dëmtuar më lehtë dhe janë trajtuar në Spitalin e Çorovodës. Drejtuesi i mjetit Astrid Hysi është të shoqëruar në polici, e cila po heton mbi shkaqet e aksidentit. Dyshimet e para mbi shkakun e këtij aksidenti është se automjeti është tepër i amortizuar dhe mund të mos i kenë funksionuar frenat. Vetingu sjell edhe shkarkimin e parë, nuk është as gjyqtar apo prokuror, por komisioneri publik që ishte votuar 9 muaj më parë. Sot u dha vendimi për Heral Saracin pas kërkesës së operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Ai pritet të zvendësohet, por ligji është i paqartë. Pas 4 seancave dëgjimore, Heral Saraci u shkarkua nga detyra e komisionerit publik që e kishte veshur atë me statusin e gjyqtarit të lartë në procesin e vetingut. Vendimi i komisionit të posaçëm të apelimit konsiderohet i formës së prerë, e për këtë arsye Saraci ka rrugë të mbyllura për t'u ankuar pranë autoriteteve brenda vendit. E vetme gjykata e cila njeriu që mbajti për 9 muaj detyrën e komisionerit publik është gjykata e Strasburgut. Gjyqtarët e komisionit të disiplinës Sokol Çomo, Albana Shtylla dhe Ardian Hajdari i dhanë të drejtë gjyqtare setuese, e cila sipas rekomandimeve të ONM-s evidentoi disa shkelje nga komisioneri publik. Natasha Mulaj këmbguli se institucioni i komisionerit publik aktualisht gjendet parregullore dhe për këtë shkaktar është njëri nga 2 komisionerët Heral Saraci. Bazuar në samësi përvlerëson se shkeljet disiplinare të kryera e bëjnë komisionerin publik Heral Saraci të papranueshëm për vazhdimin e mëtejshëm të ushtrimit funksionit të tij. Me njerë mas këtij vendimi, Saraci komentoi: Unë kam respektu ligjin si antar i komitetit ad hoc. Nëse kanë dash që të veprojnë për mbi ligjin, kanë vepru si kanë dash vetë. Së bashku me Florian Ballhysën, Saraci votua në qershor 2017 si njëri nga 2 komisionerët publik në institucionin që ka si detyrë gjatë procesit të vetingut për gjyqtarët dhe prokurorët të ankimoj vendimet e asaj që konsiderohet si shkalla e parë për atë komisionit të pavarur të kualifikimit. Megjithëse është e paqartë se si do zvendësohet Saraci, llogaritet që në vendin e tij të ulet Dariel Sina, i cili në 17 qershor u votua si antar zvendësues i komisionerit publik, por paqartësia tjetër është po zvendësuesin kush e zvendëson. Një raport i komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil tregon se 90% e punësuarve në administrat janë të diplomuar në vend. Komisionerja Pranvera Strakosha thot se nuk kanë hasur asnjë rast të dyshim, sidomos nga diplomat e ish Universitetit Kristal. Dokumenti nxjerr në pah problematikën në 5 bashki të vendit që kanë të punësuar persona të parësimuar. Numri më i madh i punonjësve të administratës publike është i arsimuar në universitetet publike të vendit, por një pjesë jo e vogël ka një diplomë universiteti privat. Të punësuarit e arsimuar jashtë Shqipërisë janë ende shumë pak, megjithëse ka një trend në rritje. Të dhënat bëhen të ditura nga raporti i fundit i komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil pas analizimit të rreth 4500 individëve. Kemi 90% ose 3969 universitet publik brenda vendit, kemi 387 ose 9% të privat pra brenda vendit dhe nga jashtë vendit kemi 70 ose 1%. Referuar precedentit Kristal ku falsifikoheshin diploma universitare, komisioneri nuk ka gjetur asnjë rast të tillë në administratën publike. Sipas analizës për vitin 2017 rezulton se në administratën publike punojnë 65 persona me një diplomë të këtij universiteti. Thjesht në dosjet e personelit shikohet lloji diplomës, i cili duhet ose origjinale ose njësuar me origjinalin. Nëse ne do të konstatonim një moment ose do të kishim dyshime të arsyeshme për diploma falso, sigurisht do t'ja referonim me njëherë Ministrisë së Arsimit, por edhe prokurorisë.
Ndërkohë në 5 bashki të vendit, në Lezhë, Lushnjë, Sarand, Librazh dhe Kukës, një numër punonjësish rezultojnë pa arsimim. Kemi 67 me arsim të mesëm dhe 28 që nuk plotësojnë kriteret e vendit të punës, që do të thotë nuk kanë diplom master, sepse nuk mund të kesh vetëm nivelin bachelor, por duhet të kesh dhe master, nuk kanë certifikatën e auditit, nuk përshtatet arsimi me kërkesat e vendit të punës. Banka e Shqipërisë qeli zyrtarisht javën e paras, një seri aktivitetesh që vënë theksin tek edukimi financiar popullsisë. Guvernatori Genceko tha se ky vit mbart një rëndësi të veçantë, pasi shënon plot një dekadë angazhimit të Bankës së Shqipërisë në fushën e edukimit financiar, veçanërisht për moshat e reja. Gjatë aktivitetit të çeljes ku merrnin pjesë drejtuesit më të lartë të bankave private, guvernatori tha se kjo përpjekje synon ndërgjegjësimin e brezit të ri për të qenë qytetar të përgjegjshëm dhe të aftë për të marrë vendime financiare të mirë menduara. Periudha nga 12 marsi deri në 18 mars njihet ndërkombëtarisht si java e paras dhe festohet në 125 shtete të botës. Parlamenti i Kosovës pritet që nesër të zhvillojë seancën për votimin e marrëveshjes me Malin e Zi për demarkacionin, ndërsa sot Prishtinën e vizitoi ndihmës sekretari i ri amerikan i shtetit. Ai kërkoi që të zgjidhet çështja e kufirit me Podgoricën. Një ditë përpara asaj që po lakohet, në vazhdon e disa takimeve të dështuara si data e mbajtjes së seancës së demarkacionit, Kosovën e vizitoi ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Europën dhe Euroazin Wes Mitchell. Pikërisht çështja e kufirit me Malin e Zi ishte temë qendrore e konferencës së tij të përbashkët për shtypjen presidentin Hashim Thaçi. Kosova, tha zyrtari i lartë amerikan, ka shënuar progres në mjaft fusha, por mbetet ende për të bërë. Kosova shënoi 10 vjetorin e saj si shtet dhe në këtë drejtim ka bërë shumë, duke treguar arritje të mëdha në ekonomi, por ajo duhet të ndërmarrë hapa të rëndësishme për të siguruar rrugën drejt integrimit evropian dhe duhet të zgjidhë çështjen e kufirit me Malin e Zi. Vetëm Kosova mund ta përcaktojë të ardhmen e vet. Presidenti Thaçi u shpreh se askush nuk ka arsye që ta vonojë çështjen e demarkacionit. Mitchell shpjegoi se nuk ndodhet në Prishtinë për të shpalosur ndonjë plan të veçantë apo një pako të re për Kosovën ose shkëmbime territoresh, siç raportonin mediat serbe, por për të ofruar përkrahjen e Amerikës në rrugën e saj dhe Serbisë drejt normalizimit të marrëdhënieve dhe avansimit drejt BE-s. Të njëjtin mesazh ai do ta çojë edhe në Beograd. Në takimin me Thaçin, diplomati i lartë amerikan theksoi gjithashtu fort e qartë se Shtetet e Bashkuara mbeten mbështetëse të transformimit të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Mitchell e nisi nga Prishtina turneun që do ta çojë në Shkup, Beograd, Athinë dhe Nikozi, e që zgjat deri në datën 17 mars. Vendimi i fundit i presidentit Trump për tarifat e reja të çelikut dhe aluminit ka sjellë një luftë të vërtetë tregtare mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Brukseli thotë se nuk ka frikë nga këto lëvizje dhe se do t'i bëjë ballë çdo lloj presioni. Bashkimi Evropian nuk do t'i friksohet atyre që i quajti të fortët e proteksionizmit. Tensionet mes SBA-s dhe BE-s mbi tarifat që presidenti amerikan Donald Trump vendosin ndaj importeve të çelikut dhe aluminit janë të larta, dhe këtë e tregoi qartë deklarata e fundit e komisioneres për tregtinë Cecilia Malmstrom, pas bisedimeve të zhvilluara në fundjavë me përfaqësuesin amerikan të tregtisë Robert Lighthizer. Malmstrom tha gjatë një konference në Bruksel se proteksionizmi po përdorej si armë për të kërcënuar dhe friksuar Bashkimin Evropian. Në disa vende tregtia është fajsuar për të metat e globalizimit. Së fundmi po shohim se si po përdoret si armë për të na kërcënuar dhe friksuar. Por ne nuk kemi frikë, do t'i bëjmë ballë të fortëve të proteksionizmit. Njoftimi i Donald Trump për të tarifuar me 25% importet e çelikut dhe 10% ato të aluminit ka ngjallur frikën e një lufte tregtare. BE-ja kërkon që të përjashtohet nga masat ashtu si Kanadaja dhe Meksika, ose në të kundërtën kërcënon të vendos tarifa ndaj importeve të produkteve amerikane, të tilla si whisky dhe blue jeansi. Australia është optimiste se do t'i shpëtojë tarifave, por Trump e ka lidhur këtë me një marrëveshje të re sigurie mes dy vendeve. Tarifat kundërshtohen edhe nga pjesëtarët e Partisë Republikane të Trumpit, të cilët tradicionalisht kanë favorizuar tregtinë e lirë. Kancelaria Angela Merkel paralajmëroi se askush nuk do ta fitonte garën deri në fund, dhe se tarifat rrezikonin të dëmtonin këdo.
Tirana do të ketë një teatr të ri dhe godina aktuale do të shembet, kështu deklaroi kryeministri Edi Rama në prezantimin e projektit nga arkitekti danez Bjark Ingeles. Kryeministri tha se teatri i ri do të trefishoj hapësirën ekzistuese dhe do të jetë një partneritet publik-privat, por aktori i njohur Robert Drenika e kundërshtoi këtë partneritet. Godina ekzistuese e teatrit kombëtar do të shembet, duke i dhënë kështu fund një debati që nga shekulli i shkuar. Kryeministri Edi Rama e deklaroi këtë në takimin që u zhvillua të hënën në Kod për prezantimin e projektit të ri të teatrit kombëtar. Do shëmbet sepse është jashtë çdo lloj standardi. Teatri i ri do të ndërtohet me formulën partneritet publik-privat. Në të vetmen mënyrë se si ky vend me mundësitë e veta mund ta bëj. Përmes partneritetit me sipërmarrjen jemi në kushtet kur kemi jo thjesht një teatr të ri, po kemi një teatr që do të jetë trefishi i këtij që është sot. Prezantimin e projektit e bëri vetë arkitekti danez Bjarke Ingels. Në këtë prezantim Ingels theksoi që teatri do të ketë 6 hapësira, më e madhja me 600 vende, 2 salla eksperimentale, një teatr veror me terracë dhe një shesh të madh poshtë ndërtesës unike, që sërish mund të përdoret për performanca. Sipërfaqja e re do të jetë 9200 metra katror. Ideja tani është të sigurohet një hapësirë klasit botror për shfaqje të ndryshme. Ndërtesat ekzistuese nuk janë të afta për të akomoduar një teatr kombëtar. Menjëherë pas prezantimit artistët u shprehën të paqartë për këtë projekt, duke mos pasur element teknik, si për shembull për masat e skenës. Pas largimit të kamerave, i vetmi që i foli auditorit ishte aktori i mirënjohur Robert Drenika, i cili u shpreh kundër partneritetit publik-privat. Ai kërkoi shtetit dhe Ministrisë së Kulturës që të presë më mirë se sa të ndërtojë këtë teatr, duke shprehur bindjen që shteti e ka gjithë mundësinë për ndërtimin e një teatri kombëtar. Klevis Dalipi është trajner i ri i Partizanit, por ka drejtuar të kuqt. Në një intervistë për Top Channel ai kërkon më shumë kohë për një lojë sulmuese dhe besim. Pas 6 vitesh si zvendës trajner në skuadrën e Partizanit, Klevis Dalipi më në fund ka shansin zyrtarisht për qenë të paktën deri në fund të këtij sezoni trajneri i parë i skuadrës kryeqytetase, me objektivin e vetëm që është pjesëmarrja në Kupat e Europës. Një objektiv i arritshëm nëse rezultatet do të vinë, por për këtë Dalipi kërkon të gjithëve më shumë kohë dhe besim. I lutem njerëzve që të më japin edhe pak kohë, sigurisht me rezultatet inshallah vinë, që të edhe skuadra të shprehet siç e kërkoj edhe unë, apo edhe ata vetë që duan një futboll mos sulmues, apo edhe tifozët e Partizanit, po edhe stafi drejtues pret më shumë në këtë aspekt që Partizani të luajë më lart, më shpejt dhe më sulmues. Pas një karriere të gjatë si futbollist në vend, por dhe në Portugali prej 7 vitesh, Klevis Dalipi i ka shembujt e tij për të ndjekur në postin e trajnerit. Mourinho është një nga njerëzit, duke ditur se unë di dhe gjuhën edhe lexoj shumë artikull mbi të, më pëlqen për nga mënyra se si mendon ai futbollin, por kjo nuk do të thotë që jam unë si ai, se jam shumë larg. Po pse për këtë trajnerëve që ta do kishin e thash Starova përsëris. Ishte gjithçka për edicionin e mbrëmjes këtu në Top Channel. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë, mirupafshim. Mirupafshim.